Ishe lule. Lutem, ma lëndë. Ti ishe si unë, biles, jam shumë e lumtur që të kam përballë, sepse e vetë vlerësoj veten time 1000 herë më shumë. Je fantastike. Ti çka ke përballë? Kur të dua unë. Ti thjesht hajde për dallis dhe mban pishtarin kudo ku unë të jem. Ashtu, dridhe, moj baja me dridhe. Ashtu, dridhe. Ah, e dredhëm. Ta këndoj. Unë e dredh, e dredhëm. Unë të dredh gjithmonë ti. Unë e dredh. Vetëm unë të dredh ty. Uf, ti më dridh, më dridh. Brrr. E, fiks. Fiks. Vërdallis u prapë tash dhe hajde shiko çfarë po bëjmë që të më mbash pishtarin. Jo, po përzive ti përzihem unë. Hajde, hajde, lëviz. Po përzive ti Edhe hajde përzihem. prap. Lëviz dhe hajde shiko Po çfarë po bëjmë. përzive ti përzihem Këtë punë unë. ke ti. Po përzive ti përzihem Po foli unë. herë drejt për veten tënde, ta dish se ku je, çfarë po flet. Po përzive Bo me ti këto përzihem elozhet, unë. Me këto gjëra gjasme ke 150. Po e përzive ti e përzihem unë. Që si do që të merret jashtë gjasme Xhiku po na bën kaq kuptime. Edhe kush do të Sa i kuptoj not. që Ej, wow po se pse si të flet. vjen? Po Ti pse nuk i kupton pse vetë o njeri. Pse të vjen kaq inat? Ti nuk po, i pse të kupton vjen? vetë qa flet. Po pse të vjen kaq Ti flet inat? kot, Ah, sa dhe po xhelot. një kam kanalizime, kam një gjë. Toko loko. Si do që ti jepet gjëja të kuptohet. Po ti je kaq i lexueshëm. Ti je kaq i lexueshëm. Ha, më, ha. E kaq Ha, kot mërë, mo, ha. me këtë çfarë po bën. Na Sa prek. nuk.